Këtë bolle, ne kemi pon të kalumen, qodra e Gadofit ka shkatru parti politike, ka bërë përqorje të deputetve, qodra e Gadofit ka qenë instrumenti i cili ka votu edhe marrëveshjet e dëmshme për interesin e Kosovës, të cilat dikur kanë qenë kauza televizis vetëvendosje për të ndaluar. Kanë qenë kauza të aktivistëve televizis vetëvendosje për të ndaluar. Qodra e Gadofit është nënshkruese e marrëveshjeve për demarkacionin.